Një val protestash po zhvillohet në mbar vendin pasi 25 vjeçari Klodian Rasha u qelluar për vdekje nga një efektiv i policisë gjatë natës midis 8 dhe 9 dhjetorit. Gjatë këtyre ditëve nuk kanë munguar edhe episodet e dhunës të shënuara nga uniformat blu kundrejt gazetarëve gjatë raportimit nga terreni. Edhe në Durrës ka patur një përplasje fizike midis një efektiv të policisë dhe gazetarit të televizionit Syrinet Alto Mustafa. Për Adrianet, ai tregon se shkak është bërë transmetimi i pamjeve që dëshmonin ushtrimin e dhunës kundrejt protestuesve. Në një moment kur po bëhej edhe shpërndarja protestuesve dhe pati shoqërime të shumta nga ana e policisë, një prej efektivëve të policisë pati një incident, pra pati një përplasje fizike me mua për shkak se në atë moment kam qenë duke transmetuar pamje të drejtë për drejta në syri televizion momente të dhunës, në fakt nga ana policore drejt protestuesve, por edhe kalimtarve. Ka pasur kalimtar të cilët ndodheshin rastësisht dhe u dhunuan në mënyrë, le të themi, shnjërzore në ato raste pasi njërit prej tyre ju përplas edhe koka në mur dhe kjo gjë më bëri që të afrohesha për ta transmetuar pikërisht këtë rast. Në atë moment fakt duhet të them se njëri prej efektivëve i cili nuk mund ta identifikoja për shkak të maskës, ishte e pamundur pra identifikimi në kushte të tilla, pati një përplasje fizike duke tentuar edhe gjithashtu të mbledhë edhe telefonin dhe duke u përpjekur të më largonte nga vendngjarja për në mënyrë që të mos transmetoja atë që pëndote. Për incidentin ka reaguar edhe Unioni Gazetarëve Shqiptar Durrës, ndërsa pritet zbardhja plotë e ngjarjes, pasi detyra e gazetarëve është të raportojnë atë çfarë ndodh në kohë reale, veçanërisht në këto protesta ku kërkohet drejtësi për vrasjen e 25 vjeçari nga uniformat blu. Deri më tani ka pasur vetëm reagim nga Unioni Gazetarëve Shqiptar, por duhet them se nga ana policisë është kërkuar në fakt falje dhe pritet që në vim në fakt ketë edhe një zbardhje të vetë personit i cili ka qenë dhe kreu incidentin në këtë rast. Arsyeja pse e ndoqa këtë incident në fakt është fakti se të gjithë gazetarët e qytetit të Durrësit, por jo vetëm, gazetarë dhe operatorë në fakt janë vendosur disa herë përpara situatave të ngjashme ku është ndaluar kryerja e detyrës së tyre. Në fund fundit ne jemi gazetarë dhe duhet jemi në vendngjarje dhe duhet transmetojmë pikërisht vërtetën dhe atë që është duke ndodhur.